8 vite do shtimën. 8 vite që Shqipëria mbetin vend me Tiranën. Shqiptarët nuk i dinin më dot askush. Që ata që realizuan dot asgjë për 8 vite do ta bëjnë në 4 të tjera. E pra, sot të gjithë pani njëri në panik, vetëm panik. I cili kishte vetëm një ofertë, sharje, sharje dhe sharje. E trisht, po për atë vetë. Ne në 25 prill do të sjellim ndryshimin, do të sjellim atë ndryshim që me kaq pa durim po presin shqiptarët, do të sjellim Shqipërinë që pas 25 prillit nis, zhvillon, progreson, ecën, një Shqipëri që fitojnë të gjithë dhe fitojnë shqiptarët.